Qyqyshosh me zhvesh vëriun njerëz të vëriut të Kosovës komplet për qanjes politika. Ata jo në qanje politike. Kushtë në qanje politike? Dibran, kur të foli, nalu edhe ngoni se gonë, se vish zhurmi e të bërë. Zhurmi, vish pak, ngonë. Qarë autoriteti e ti me dhe në urdra, nalu? Po, o ti, Dibran, ngonë. Se ti vish zhurmi, ngonë, ti kish kojë logike. Absolut nuk konë. Je të thonë, mja u fjotu kushtet ekonomike. Ini të thonë që shkushtet ekonomike, mindreq, kushtet ekonomike, qenka e mja aftuash me për serbet në veri. Nuk është, nuk... Serbet në veri janë qenje politike, ata kanë bindje politike, nuk është problemi me integru, me integru, a i bjen kjo që nëse nëse nëse, ata po e konsiderojnë vete, a i bjen që na ishim jaftu në Serbi, vesh me na i plëtsu Serbia neve kushtet ekonomika, jo se s'pojlen me një, se vish po folë, se ti mu në alë dhe me folë për këtë qeveri, për këtë draft, edhe me folë ta manë, ti delë për ime dhe këtu fort i pa ofdi, po lingo, jetu i shvesh njës, po ju umër mos ma nëza hapsire, ti e ki zonin e trash, edhe ki këtu një zonë këmbus, po mblen mu me folë, që qetë, lëmë të foli vazhdan të, lëmë të foli vazhdan. Ama nuk kine vojmë ofendu, edhe su ne fiton debatin, shkon, i kujmë dhe ledzime tjera, përgaditësh edhe dhjene dhjene vita, nuk kine vojmë, se unë nuk të vendova asë njerë. Po qërë për Dibran, ti vishtirë shë ke ledzu, po ngom, ngom, qitë, vish pak, lëmë të foli, lëmë të foli. Na po thojmë që qështja vëreu, dhe Shqipëri do të thoni mëllëni të flasë. Mëllëni të flasë. Qështja veriut regulohet nëse na integrojmë serbët edhe ju bojmë zhvillim ekonomik në veri edhe ata kanë më këthy me dashtë Albin Kurti. Nuk është problemi që aty. Ata janë qenje politike që po mendojnë që duhet me pas vendin e tyre në cilin jetojnë edhe kemi arë diri këto, ku problemi i tyne, problemi tyne po zgjidhet me një asociacion panjohje. Tash, kur kemi folë për i përcaktim kufive, është kundërshtu sepse Albin Kurti ka qenë opozitari fort që ka thonë nuk e bëj as këto, as ato. Pra nuk kemi fol atëherë a asociacionin, a shkëmbimin territorial. Në ndritën e një aktualiteti të ri, ku Kurti është kryeministër dhe po donë me bu asociacionin, unë jo me bindun që në Kosovë njerës të dojnë ripërcaktimin e kufive me njohjet ndërsjelt ku i hiqet kë kancer Kosovës. Tash, kë është mendimi anë o Dibran, se nuk jem të folu në element të... Mirë po, mirë po. Kë flasim që partitë socialdemokrate pu dashka me fol për qështu të mu integru, kjo i bjen dyqyshe dhe me thonë që qata serbë në vëri s'kanë mendim politik. Ata kanë vishë probleme ekonomike. E ata nuk kanë probleme ekonomike. Ata jo njërës të cilët po dojnë, nuk ka serbë të miret këqi. Ata jo njërës që po dojnë me jetu të udheqër nga Serbia.